tema. Liria Lëvizjes është e vështirë të udhtohet nga Kosova në Serbi dhe anasjelltas. Katër shofer, dy shqiptare, dy serb flasin për këtë temë këtë të hënë në ora 22:30 në televizionin 21. Shikoni se cila polici e Kosovës apo e Serbisë është më e ashpër dhe kush e sa kërkon rishvet. Cilat janë vendet e preferuara të shoferve për pushim dhe pse këta shofer nuk e konsiderojnë të rrezikshme udhimin Kosovë-Serbi. Debatojnë Sreten Gjorović nga Beogradi, Fazli Sulejmani nga Preševa, Bogulu Marinković nga Gračanica dhe Femi Jashari nga Fush Kosova. Epizodi i ri debatit jo formal mes Kosovës dhe Serbisë. Të hënën në orën 22:30 në televizionin 21.